jeni të gjithë njëni, por duhet ta riprezentoj në çdo moment ndjek kënaqësi ta prezantoj zonjën, është Adriana Kalaja, juristja që është marrë me çështjet ligjore të Aleancës për Teatrin për këtë kaos për 27 muajsh. Ana, duket se përplasja finale po vjen. Çfarë skenari keni menduar? Se pjesa ligjore duket se spi ujë. Jo, kam përshtypjen që janë shashkat e fundit. Ai nuk thjesht provokon, nuk ka për të ardhur, është frikacak, por mbi të gjitha reagimi sot i kontrollit lartë të shtetit, them se ka trëmbur edhe më shumë. Dhe si duket prandaj mendon ose aludon se mund të bëjë diçka, por ai e shikon. Kamerat e Ministrisë Brendshme janë në çdo zyrë të tyre, e shikon se sa njerëz janë këtu, sa njerëz janë rreth e qark teatrit, nuk do mundet dot. Nëpërmjet këtij televizionit të nderuar, unë i bëj thirrje kryetarit të SPAK në mungesë të gjykatës kushtetuese. Me autoritetin dhe kompetencat që ju jep ligji, sekuestroni dosjen e vendimit të Këshillit Bashkiak, është dosje në falsifikim të plot dhe në vendimarje të kompetencave që nuk i ka Këshillit Bashkiak. Lejen përprishje dhe lejen ndërtimin e jep vetëm Këshilli i Rregullimit të Territorit. Kështu që reagoni, i bëj thirrje gjithë qytetarëve të Tiranës, sot është koha ose të bëheni me një pushtet kriminal, me një pushtet hajdutësh, me një pushtet që porronon Shqipërinë, ose hajdeni kesheshi që të bëheni për Shqipërinë. Përmande pak më parë një thirrje që ti drejton SPAK-ut për të sekuestruar dosjen e mbledhjes së fundit të Këshillit Bashkiak. Them, më thonë za mbledhje, sepse ne nuk e dim nëse është mbledhur, nuk e dim se si kanë votuar, nuk dim kush ka votuar pro apo kundër, nuk dim kur do të bëhet zbardhja këtyre procesëve, por gjithsesi ju vana ju drejtuat SPAK-ut. Por ndërkohë ju personalisht bashkë me të tjerë përfaqësues të Aleancës keni vajtur dy herë brenda këtyre muajve në SPAK për kallëzime. Po edhe fatmirësisht SPAK-u dje foli. Jo vetëm ka regjistruar, procedimin penal, por ka filluar hetimet. Pra SPAK-u ashtu si ne ka dyshime të arsyeshme se mbas tërheqjes së kryetarit të bashkisë nga kontrata për ndërtimin e teatrit të ri, qëndron një mega afer korruptive, afer e cila ka një dëm të jashtëzakonshëm në buxhetin e shtetit. Por thirrja ime sot, sepse unë veprimet juridike i kemi bërë, i kemi ndjekur, do t'i ndjekim deri në fund, pse e thash, pse i bëra thirrje sot SPAK-ut? SPAK-u mund të sekuestroj sipas ligjit dosjen për vendimin e Këshillit Bashkiak për prishjen e teatrit, sepse referuar nenit 54 të ligjit për vetë qeverisjen vendore, në asnjë nga 19 kompetencat që ka ky Këshill Bashkiak nuk parashikohet që mund të marrë vendimin për prishje. Vendimin për prishje e merr vetëm Këshilli i Rregullimit të Territorit.